Pas pak minutash do të një seanca plenare në kuvëndin e Shqipëris, aty është kolegu ynë Osman Stafa, me cilin do të realizojmë një lidhje të drejtë për drejtë. Osman, përshëndetje. Përshëndetje, Osman. Përshëndetje, atëherë vetëm pas pak minutash pritet të nisë zyrtarisht sesioni 7 i legislaturës 9 të Parlamentit të Shqipërisë. Siç dhe e kemi thënë edhe në lajmet e dhëna në News 24 ditën e sotme, sfidat me të cilat do të përballet ky parlament do të jenë të rëndësishme për sa i takon zgjedhjeve të ardhshme, pra për procedurave për të garantuar zgjedhje të lira të ndershme dhe në sajt marrëveshjeve të cilat palët kanë arritur, duke ju referuar asaj të 5 qershorit për reformën zgjedhore. Dua të kujtoj këtu që parlamenti tashmë duhet të ngrejë një grup të posaçëm për zgjedhjen e anëtarëve të ri të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Në sajt të marrëveshjes së 5 qershorit nuk do të jetë më struktura aktuale që do të menaxhojë zgjedhjet e KQZ-s, por do të jetë një strukturë tjetër e cila do të përbëhet nga tre nivele: është komisioneri, është komisioni rregullator dhe komisioni i ankimeve dhe sanksioneve. Pra, sipas procedurës, nën komisioneri do t'i takojë Opozitës së Bashkuar dhe do të merret me menaxhimin dhe implementimin e teknologjisë në zgjedhje, pra një nga pikat më të rëndësishme të kërkuara pra nga Opozita e Bashkuar, por zgjedhjet e ardhshme parlamentare, ndërkohë që nga ana tjetër në këtë grup pra të posaçëm që do të ngrejë parlamenti, do të jetë një antar i Opozitës së Bashkuar i cili do të ketë veton e tij në këtë komision, ndërkohë që sa i përket dy komisioneve të tjera, atij rregullator dhe atij të ankimimeve, Opozita e Bashkuar do të ketë nga dy antar. Ndërkohë që mësojmë se kryetari i Kuvendit zoti Gramoz Ruçi u ka dërguar një letër kryetarëve të grupeve parlamentare dhe u kërkon atyre që deri në datën 10 shtator të propozojnë emrat për në komisionet të cilat do të bëhen, pra që do të ngrihet Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Ndërkohë që nga ana tjetër, një detyrë tjetër, një sfidë tjetër e Parlamentit të Shqipërisë në këtë sesion pritet që të jetë edhe votimi, miratimi i kodit të ri zgjedhor, i cili vjen si pasojë ndryshimeve kushtetuese, të cilat parlamenti i votoi në datën 30 korrik. Duhet kujtojmë këtu që Opozita e Bashkuar ka shprehur pra kundërshtinë e saj sa i përket ndryshimeve kushtetuese, por do t'i takojë mbledhjes, pra këshillit politik mbledhjes që do të zhvillohet përgjatë muajit shtator, siç është lajmëruar, për të parë dakordsinë që palët do të arrijnë për shumë çështje sa i përket listave të hapra, do të jenë 100% apo do të jenë në mënyrë të pjesshme, pragu zgjedhor i cili mbetet për të vendosur nga Komisioni i Qendror i Zgjedhjeve në momentin që do të krijohet, edhe po ashtu do të mësojmë dhe fatin e koalicioneve parazgjedhore nëse do të ekzistojnë apo do të gjendet një formë tjetër. Ndërkohë që punimet në këtë sesion të ri parlamentar do të zhvillohen, pra dhe siç e dim, siç ishte edhe sesionin e kaluar, pra në fund nën pandeminë COVID-19, deputetët ditën e sotme, por ministrat ishin të pajisur me maska, por që mësojmë se nga mbledhja e konferencës së kryetarëve të zhvilluar pra para ditën e ditës së sotme, është vendosur që seancat plenare të zhvillohen për rreth 4 orë, ndërkohë që kujtojmë që përgjatë pandemisë sesionin e kaluar ato zhvilloheshin për 2 orë. Ndërkohë që sa i përket komisioneve parlamentare, ato janë lënë që të zhvillohen online. Osman, po ditën e sotme sa do të zgjat seanca? Sa është parashikuar në rendin e saj të ditës? Do të jetë një seancë prezantuese e shkurtër apo si? Atëherë pritet që seanca ditën e sotme të zgjas për rreth 1 orë, do të ketë fjalën e tij kryetari i Kuvendit zoti Gramoz Ruçi, ndërkohë që do të kenë edhe fjalën e tyre krerët e grupeve parlamentare. Pra, tre që janë nga opozita parlamentare dhe zoti Balla i cili është si pjesë e majorancës. Faleminderit Osman për informacion. Faleminderit juve.